образовался огромный огненный шар. Ky shpërthim me dy faza i bombës me hidrogjen u realizua me 22 nëntor të vitit 1955 në poligonin e provave bërthamore Semeni Palatinsk në Republikën e tashme sovjetike të Kazakstanit. Kjo ishte një nga provat e shumëta në këtë poligon. Prova e parë në poligonin Semeni Palatinsk u realizua me 29 gusht të vitit 1929 me një fuqi prej 22 kiloton. Ky poligon provash u krijua mes tensioneve midis dy superfuqive, Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Sovjetik. Republika më e madhe në Azin Qendrore, Kazakstani, dikur ishte pjesë e Bashkimit Sovjetik. Është i vetmi poligon në botë i populluar gjatë dhe pas provave me bomba bërthamore. Rreth 456 prova bërthamore, përfshirë 340 teste nëntokësore dhe 160.000 atmosferike, u kryen në këtë poligon me një shtrirje prej 18.500 metra shkatror. Основное радиоактивное загрязнение. Ndotja kryesore radioaktive është rezultati i provave ajrore, saksisht si rezultati testeve mbi sipërfaqen e tokës. E kanë fjalën për tre provat kryesore të viteve 1956, 1953 dhe 1949. Prova e vitit 1929 ishte e para kur ishte nevojshme realizimi me shpejtësi i një shpërthimi pa marrë në konsiderat kushtet atmosferike dhe i radiacionin e përhapur nga era. Liqeni Qagan me nofkën liqeni atomik u krijua si rezultat i një prove bërthamore në Qagan me 15 janar të vitit 1965. Një nga ndotjet më të mëdha ka ndodhur pas krijimit të liqenit atomik si pasojë e një shpërthimi të përshkallëzuar. Të gjitha nën produktet e shpërthimit bërthamor përfunduan në sipërfaqe. Territorin e fjalë nuk u shpallë në mbrojtje deri në vitin 2006, duke bërë që popullsia lokale ta përdorte pjesën më të madhe të tij për kollotjen e bakteve. Në zonat e mbrojtura të ish poligonit të provave, ndotja radioaktive është rreth 10 deri 20 mikrorentgen në orë. Uçit mbarë. Zona e sigurt është rreth 60 km larg epicendrës ku realizuar prova me bombën me hidrogjen. Kulimtimet e specialistëve nga qendra kombëtare bërthamore treguan se një pjesë e territorit nuk ishte ndotur fare nga radiacioni. Rrezatimi nga shpërthimet bërthamore nuk u përhap në territorin për te poligonit të provave. Qindra mira kazak u ekspozuan për 20 vjet nda rrezatimit për para se zonat e ndotura të mbylleshin. Nurgaz Mamër Zhanov, banori një prej fshatrave pranë zonës, ishte dëshmitar një shpërthimi bërthamor në poligonin Semi Palatinsk. A i thot se gjatë epokës sovjetike ishte pa mundur të flite për të. Pa shpërthimin e fuqishëm që krijoi një shtallung në formë të kërpurdhës, ne pam tym të zi që ngrej në qiell. Na thanë që të mos e shikonim shpërthimin, por ne kazakët e shikuam. A i humbi një nga fëmijët e tij si rezultati i afërsisë së poligonit të provave bërthamore. E vërtita doli në dritë vetëm pasi Kazakistani fitoi pavarësi nga Bashkimi Sovjetik në vitin 1991. Drejtore isha qendrës për mjekësinë bërthamore dhe onkologjinë, Tatjana Belekhina, thotë se ka pasur një rritje të rasteve të diagnostikimit me kancere në përpjesim të drejtë me dozën e rrezatimit dhe lindjeve me defekte. Nëmbledosë rost onkologjikës zëbëllivajme. Filluan të lindin fëmijë nga prindër të ekspozuar ndaj rrezatimeve. Nuk kemi përgjigje përfundimtare shkencore se sa do të zgjasë ky ndikim negativ. Sipas të dhënave zyrtare në Kazakistan, numri i rasteve të reja me kancer në vitin 2021 u rrit me 25-30% dhe arriti në 36.000 raste. Zona përreth poligonit Semi Palatinsk dhe rajonet fqinje zonë vendin e parë sipas të dhënave.